Zoti Miftiu, për shëndetje. Dhe urime për postin që tashmë keni fituar si këshilltar bashkiak në komunën e Bolzanos. Faleminderit. Çfarë do të thotë kjo për ju? Është hera e parë në Muzgaboj që një këshilltar i huaj ka një post në këshillin bashkiak të Bolzanos? Po, është hera e parë, por unë nuk jam i parja, po jemi njëkohësisht katër që kemi hyrë në këtë legislaturë. Më parë nuk kishte hyrë askush. Të tjerët janë dy marokenë dhe një maqedonas. Sidoqoftë jemi të parë, të katër së bashku. Për mua është në një farë mënyrë kurorëzimi i aktivitetit tim politik nga njëra anë prej 15 vitesh, pasi kam milituar rregullisht në të gjitha temi partitë e qendrës së djathtë, duke filluar nga Alianca Nacionale, PDL, e më pas në një listë qytetare të provincës së Bolzanos për të hyrë pak muaj më parë në partinë e Fratelli d'Italia, ku në një farë mënyre për vite kemi pasur një lidhje të ndërsjellë ndërmjet listës sonë qytetare dhe kësaj partie në Rom. Në dy zgjedhjet e mëparshme, unë kam qenë i pari i pasgjedhur, pra hynë tre veta dhe unë isha i katërti, dhe herë në dy të hynë katër, unë isha i pesti. Kësaj herë për pak vota, do të thoja, dhe kësaj herë në fije të perit kam mundur për që të hyjë. Po për komunitetin shqiptar që jeton në Bolzano, tashmë ata do të kenë zërin e tyre përfaqësues në këshillin komunal. Pa dyshim që unë kam hyrë me votat e shqiptarve dhe do të kërkoj të përfaqësoj më së miri. Ajo që duhet nënvizoj është që në këto zgjedhje nuk isha vetëm unë i kandiduar, ishim plot 8 shqiptarë, bile që një kolegu im që ishte në anën tjetër të barikadës imaginare ideologjike, dhe që për rreth 23 vota, për 23 vota në Mosgaboj nuk arriti të hyjë. Dhe do t'isha me dëvërtet i kënaqur që edhe ai të mund të hynte dhe kështu do të shtonim, themi, numrin e shqiptarve që ishin në këshillin komunal. Sidoqoftë, 8 veta në 8 parti të ndryshme, për mendimin tim është diçka pozitive dhe jo negative, siç mundohen ta shohin disa të cilët themi thrasin gjithmonë për bashkimin. Për mua imazhi është shumë pozitiv, pasi unë e shoh integrimin pikërisht sipas parimit që gjithkush shkon atje ku gjen veten. I majti tek e majta, i djathti tek e djathta, dhe nga kjo pikpamje imazhi përkundrejt komunitetit lokal është shumë pozitiv. Natyrisht këtu ka munguar pjesëmarrja, themi, e të gjithë shqiptarëve që kanë të drejtë vote, pasi në qytetin tonë janë rreth 1500 që kanë të drejtë votojnë, dhe nëse mbledhim gjithë votat e ne 8-ve që u kandiduam, ato nuk arrinë as tek 500. Pra sikur edhe pak personat që në shkuar të votonin, do është mund të hynin edhe... Dhe si rëndësishme është që shqiptarët do të kenë përfaqësuesin e tyre në këshillin bashkiak në komunën e Bolzano. Cilat janë nevojat që përballet sot komuniteti shqiptar atje dhe sa do tjetë e vështira apo e thjesht për ju që ti plotësoni apo ti përmbushni ato? Atëherë, unë jam këtu prej 30 vitesh dhe si thash natyrisht në votat e mia pjesa më e madhe është ajo e komunitetit shqiptar dhe për vetë faktin se unë këtu ndër vite jam impenjuar shumë për integrimin e këti komuniteti. Jam themelues i dy shoqatave, vazhdoj të bëj për 25 vjetësh një program radio në Shqip, në një radio lokale. Kam botuar edhe një të përmuajshme për një kohë prej një vitje gjysëm në Shqip, pa llogaritur më pas gjithë impenjimin tim edhe në punën time si ndërmjetës kulturor dhe si përgjegjës qendrash pritjeje. Pa dyshim që njoh mirë problemet e komunitetit shqiptar dhe të komunitetit të huajve. Kam marrë pjesë në hartimin e programit të kandidatit për kryetar bashkie që të dielën që vjen është në balotazh, pra
me kandidatin e qendrës së Majt dhe nga kjo pikpamje mendoj që ajo çka ne mund të bëjmë që në fillim është reformimi i atij institucioni që quhet konsulta e emigrantëve të Bolçanos, së cilës unë kam qenë president i parë në 2005-ën dhe që tani më ka humbur shkëlqimin e dikurshëm dhe unë mendoj që është e nevojshme që të reformohet dhe kjo do të jetë puna e parë që do të bëj. Natyrisht do të kërkoj që në një farë mënyre të influencoj që edhe për shoqatën apo për skuadrën, kemi një skuadër futbolli që në 3-4 vitet e fundit po shkon shumë mirë në kampionatet lokale, të kenë më shumë mundësi ekonomike e burime për të bërë që punët shkojnë më mbarë. E qarë, zoti, mifti, unë ju falenderoj shumë dhe uroj suksese në vijim në punën dhe emisionin tuaj të ri, si këshilltar bashkiak në komunën e Bolçanos. Falenderit. Faleminderit ju për hapësirën që na jepni dhe interesimin që tregoni dhe që është shumë i madhë se ai institucioneve, ambasadave, apo ishte kënaqësi. Gjërave të tjera që duhet na vinë nga Shqipëria. Faleminderit.